Për sa vende puna bat fjalë dhe për cilat, nëse mund të tregojmë? Ka qenë për 11 persona, 6 persona i kemi fut më herët, do me thënë i kemi sistemu më herët, kurse tash edhe 5 i kemi sistemu, edhe njëherë shumë jam i kënaqur edhe, po ndoshta edhe me emocion po flas, por unë jam tip që kur nisi një punë, duhet ta mbaroj deri në fund, me faqebardhësi. I kemi gjithë në sektorin artistik, apo kemi edhe në sektorin të tjera? Kemi 4 valltar, do me thënë 3 valltare edhe një valltar, i cili mund ta potencoj sepse të gjithë këta valltarët të cilët kanë qenë kur kam hyrë si drejtor, këto ishin jashtë, por unë u thash nuk do të thotë që ju duhet të rini jashtë, ju jeni të ansamblit dhe kjo është shtëpia juaj, nuk ka nevojë të rini jashtë, po urdhënoni, jepni kontributin. Po sidoqoftë të fal respektit që kanë për mua dhe respektit që kanë për ansamblin, erdhën dhe dhanë kontributin e tyre pa asnjë, domethënë pa asnjë kompenzim. Edhe shqyr Zotit u sistemun ato 6. Pas kësaj kishim edhe këto tjerët. Po edhe këta tjerët mund t'i potencoj tash, sepse edhe ata kanë dhënë kontribut jashtëzakonisht për ansamblin, pa asnjë kompenzim, kanë ardhur në për koncerte të ndryshme, por edhe jashtë vendit, por ja dhuratën e murën nga Zoti. Zoti, çfarë shkruan Zoti, ajo do të ndodhe.